Protestës zhvilluar nga biznesi i vogël kundër skemës së TVSH-s i janë bashkuar dhe deputetët e qarkut të Vlorës, Agron Shehaj dhe Nada Meçorapaj. Nëpërmjet reagimit në rrjetin social Facebook, të dy deputetët mbështesin biznesin e vogël, ndërkohë që theksojnë se kjo është një goditje fatale për biznesin. Rama dhe qeveria e tij janë problemi dhe shqetësimi kryesor i bizneseve në Shqipëri, shkruan deputeti Agron Shehaj në rrjetin social Facebook. Ju bashkojnë sot bizneseve të vogla në protestën kundër TVSH-s. Prej ditësh jam i pamundur për arsye të një problemi shëndetësor, por unë sot jam me ata biznesmen të vegjër që protestojnë kundër taksidarit Rama. Kam qenë edhe vetë biznes i vogël dhe i njoh peripecit. Ahmeta i thotë që TVSH-ja nuk do të rrisë taksat mbi biznesin e vogël. Ahmeta i gënjen, shkruan deputeti Agron Shehaj. TVSH-ja është goditja më fatale për 11.500 biznese e përfundon shkrimin e tij në rrjetin social Facebook, deputeti i Partisë Demokratike Agron Shehaj. Në mbështetje të biznesit të vogël, në rrjetin social Facebook ka shkruar dhe deputetja Nada Meçorapaj, qepenat e ulur, listat e gjata të borxhlinjve, më të gjata të taksave qeveritare bashkiake. Biznesi i vogël i thotë jo babësisë së qeverisë, së shpejti protesta edhe në Vlorë dhe gjithë Shqipërinë, kundër taksave mbytse për një Shqipëri të drejtë, e përfundon shkrimin e saj në rrjetin social Facebook, deputetja e Partisë Demokratike për qarkun e Vlorës, Nada Meçorapaj, duke shprehur kështu mbështetjen e saj pro protestës të biznesit të vogël kundër TVSH-s.